Në Kukës ekziston një prirje e të rinjve për të larguar nga vendi në kërkim të mundësive për shkollim dhe të një jetë më të mirë, por janë shumë të rralla rastet kur dikush që studion dhe punon jashtë vendit vendos të kthehet në vend lindje. Donald Tota studioi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kokën e mbajti gjithnjë pas për të kthyer aty ku lindi dhe u rrit e për të mos u larguar më kurr. 24 vjeçari kuksian studioi për shkenca kompjuterike dhe matematik në SBA, por ndonë se u punësua me njëherë pas studimeve, u rikthye sërish në Kukës. Donardi shpjegon arsye që e shtyn të merr të këtë vendim dhe tregon punën që po bën në qytetin e tij të lindjes. Unë kam shku në Amerikë për shkollën e lartë, e kam marru shkollën e lartë atje për shkenca kompjuterike edhe për matematikë. Edhe direkt mas e kam marru shkollën, kam gjetë punë. Kukësi ka një frimë që nuk ma jep Amerika, më fundë fundit ashtë veni jem edhe më pëlqen me nejtë këtu. Dhe që për këtë arsye zgjedhi me punu për Amerikën, sepse e ka rrogën më të mirë, po zgjedhi që shpenzimet e mija edhe kohën e lirë ta kalej këtu në Shqipëri. Shpresa e ti më e madhe është që një ditë të hapë një biznes që ti shërbej Kukësi dhe të ardhmes, që tashmë ka vendosur të ndërtoj në qytetin e ti të lindjes. Varet për së cilin, po Nuk më pëlqen largimi që po ndodh, nuk më pëlqen se do të dëshja të kisha më shumë të rinë Kukës. Por nga ana tjetër se cili bën zgjedhje të veta. Por ndonë se vendosi të kthej, Donardi është i vetëdijshëm që shumë të rinë të tjerë nuk do të bënin të njëjtën zgjidhje. Hapi biznese që të shërben Kukësit, po ashtu edhe mu. Unë si që tash jam në software engineering, një nga idejt e mija është që të hapi një software engineering bootcamp. Kjo është kurs, si kur bëjnë njërës të kurs anglisht, të kurs matematike, po për degën që jam për programin. Kjo është një ide dhe si kur të kishim më shumë programus në Kukës, ideja ime është që të cjeli pun nga Amerika, ashtu si që po e bëjë edhe vetë, për njërës që jetojnë dhe punojnë në Kukës. E tek sa i riu që zgjodhi Kukësi në vend të SBA, shpreson që të rinjve të ofrohet më shumë mundësi, koha do t'i tregojë nëse bëri zgjedhjen e duhur dhe nëse mesazhi që shumë të tjerë të ndjekin rrugën e tij do të dëgohet edhe nga të tjerët.